Njësitë vendore të rrethit të Pukës duket se në vitin 2014 do të kenë më shumë para në buxhetin e tyre se në këtë vit që po lën pas. Tabela e granteve të pakushtëzuara akorduar nga ana e qeverisë flet për një rritje të lehtë që qeveria shqiptare ka bërë shumë së parave që do të marrin njësitë e qeverisjes vendore të rrethit të Pukës, përjashtuar këtu komunën e Fierzës që këtë vit sa vrehet ka një buxhet pak më të ulët sa i një viti më parë. Kështu sipas të dhënave të publikuara nga qeveria, Bashkia e Pukës për vitin 2014 do të ketë grantin në vlerën e 35.678.000 lekë të rinj. Granti Bashkisë së Fushanzit për vitin e ardhshëm do të jetë 18.116.000 lekë, ndërkohë që komunës Lufçë Çerret, qeveria i ka akorduar një grant prej 19.239.000 lekë, grant ky më i madh sa i Bashkisë së Fushanzit. Komuna e Qelzës në grantin e këtij viti duket se ka dikund 100.000 lekë më shumë se në grantin e vitit që po lëm pas. Pra granti për 2014-ën është 11.924.000 lekë për komunën e Qelzës. Komuna e Gjegjanit duket se ka grantin më të madh pas Bashkisë së Pukës, ku sipas të dhënave të publikuara nga qeveria, kësaj komune ja kanë akorduar për vitin 2014 21.034.000 lekë. Vlerë kjo e cila nisur nga numri i popullsisë së kësaj komune duket se do të jetë sërish e ulët. Komuna e cila ka buxhetin më të vogël në njësitë vendore të rrethit të Pukës duket se është ajo e Fierzës, ku gjatë vitit të ardhshëm do të ketë vetëm 11.412.000 lekë. Një ndër komunat ku ka rritje të ndjeshme të grantit është ajo e Ballës, ku nga 16 milion që kishte grantin për vitin 2013, për vitin 2014, qeveria i ka akorduar grantin në vlerën e 17.409.000 lekëve komunës së Ballës. Ndërkohë që një tjetër komune Pukës që ka grant të kënaqshëm për vitin 2014 është ajo e Qafmalit, ku vlera e grantit të akorduar nga qeveria për vitin që vjen është 17.585.000 lekë. Granti pa kushtëzuar nga ana e qeverisë për komunën e Rapës do të jetë 12.822.000 lekë, ndërkohë që grant të kënaqshëm krahasuar me numrin e popullsisë dhe shërbimet që ofron, ka edhe komuna e Blerimit, granti të cilës është 12.458.000 lekë.